Përshëndetje sërish miq, jemi në këndin e intervistës së mbrëmjes, do të fokusohemi tek një diskutim shumë specifik në fakt, por shumë i rëndësishëm, ndoshta ka kaluar jashtë vëmendjes, një debat për ligjin e ri për pushtetin lokal, i pagzuar si ligji i mirë qeverisjes. Sigurisht ka mjaft diskutime, por nesër në seancë kuvendore do të marrë formën e tij të plot, po themi ligjore, dhe do të jetë gati për të implementuar me sistemin e ri të organizimit, pra të pushtetit lokal me bashkitë e reja që dolen prej reformës territoriale. Do ta diskutojmë me një njohës shumë të mirë të pushtetit lokal, deputetin e Partisë Demokratike, zotin Roland Keta, ka qenë kryetar i bashkisë së Bulqizës për disa vite dhe sigurisht e njeh mirë pushtetin lokal. Zoti Keta, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Fakt, a është lënë pak jashtë vëmendje ky diskutim, sepse pushteti lokal është pushteti i parë me cilin përballet qytetari? Po, është e vërtetë, edhe ajo komenti që bërë ju, është lënë në pak hares dhe qarë nosë. Gjithë vëmendje është përqëndruar nesër tek bugjeti, ke paketa fiskale, pavarësisht sa të kanë rëndësinë e vetë, për mendoj që ligji që qeverisjes vendore, ose vetë qeverisje, si që është edikuar nga mazhëranca, është një ligjë rëndësishëm. është një ligjë rëndësishëm sepse ka të bëjë direkt dhe, me shërbimin dhe qytetarve. Unë kam një përvojë si kryetari i bashkisë, sot qytetarët në komuna, në bashki, në gjithë territoret, gjithë kërkesat i bëjnë tek kryetari i bashkisë. Ai që desha të kthehem edhe një herë tek reforma administrative, reforma që ne bëm zgjedhjet në 21 qershor. Unë personalisht, si ish kryetar bashkie, por edhe si deputet, e pata ngritur zërin që duhet të ketë një vëmendje të veçantë për reforma administrative. Opozita asaj kohe nuk mori pjesë në komisionin për reforma administrative. Nuk mori pjesë sepse nuk kishte besim tek mazhëranca, sepse mazhëranca po e tregoi edhe këto 2 vjet. Nuk ka vullnet për të kryer reformën administrative territoriale, dhe aq më shumë edhe në ligjin e veçërinjës, unë mendoj që nuk ka vullnet, sepse ja çka ka ndodhur 2 vjet. Ai dha dorë kjo për të bërë atë që kishte synim apo që kishte në idenë vet mazhëranca ta bënte mungesa e opozitës. Ky është një ligj i rëndësishëm, edhe duhet bëhet detyrimisht me konsensusin e opozitës. Qa u bo? U prekun bashkit, u prekun komunat, por nuk u prekun qarqet, sepse duhej dhe vota e opozitës. Pra, u lanë qarqet, nuk u krye dhe reforma administrative plot. Detyrimisht, ligji qeverisjes vendore duhet hartoj dhe duhet miratoj para se sa të bëshën zgjedhjet e 21 qershor. Vetëm Shqipëri noth që qytetarët votojnë dhe nuk e din qa kompetenca shka. Edhe kryetarët e bashkive që sot janë kryetarë bashkije, nuk e dinin kompetencat e veta, nuk paraqitën për fakti dëgjuam dje disa prekutarët bashkive ishin gati të paqartë, nuk kuptonin se çfarë drejtojnë. As nuk është marrë mendimi i tyre. Por le të kthehemi edhe hi zgjedhjet 21 qershorit, detyrimisht reforma nuk mund bëhet zgjedhjet pa ndryshuar ligjin e qeverisjes vendore. Qytetarët nuk e dinin se çfarë kompetenca. Edhe kryetarët e bashkive nuk paraqitën programe lokale, nuk paraqitën programe zhvillimi për njësitë vendore. Aq më shumë që ka një territor jo si më përpara një bashki apo komuna, por një territor goxha i madh. U krijuan 61 bashki. Sot, po hartohet ligji që qeverisë vendore dhe jam i sigur që edhe nesër do të votojnë, nuk është morë mendimi i kryetarëve të bashkive aktual, edhe pse janë të mazhëranca. Nuk është morë mendimi i kryetarëve të bashkive, i shoqatave të bashkive dhe i shoqatave të qarqeve, nuk është morë mendimi i autoriteteve dhe grupeve të interesit, njerëz me eksperiencë. Janë mendime që janë dhënë që nga viti 2000, është një punë goxha që kanë kryer shoqata e bashkive, shoqata e komunës, shoqata e qaqe. Ky ligj po kalohet edhe në komisionet parlamentare. As 2-3 ditë nuk është konsultuar. Pra nesër diskutohet ligji i vetë qeverisjes vendore pa u konsultuar me grupet e interesit, pa u konsultuar me këshillat bashkiak, me ish kryetar bashkie, njerëz me përvojë. Le t'i kthehemi ligjit të vetë qeverisjes. Përkufizimi është një përkufizim i gjetur. Fjala vetë qeverisje do thotë bashkitë, kryetarët e bashkive, pra stafi. Bashkitë dhe këshillat e bashkive kanë të drejtë vendosin 100% për vendimet, për menaxhimin, për urdhrat, për mbikëqyrjen. Pra është e vërtetë kjo. Nuk u respektoi. Është e mirë në një farë mënyre. Përkufizimi është përkufizim i gjetur. Por a ka autonomi me këtë ligj? Unë mendoj që jo. Sepse që të kishte autonomi, do të kishte qeverisja vendore duhet të kishte drejta gjithë përfshirëse, pra drejta plota, qoftë në mbikëqyrje, qoftë në menaxhimin e territorit, në marrjen e vendimeve, të gjithë kompetencave veta. A ka drejta ekskluzive? Nuk ka, sepse
Nga njëra anë, disa nene është drejt dhe kompetenca e bashkive të vendosin për gjithë menaxhimin e territorit, për administratën, për funksionet, funksionet në infrastrukturë, probleme sociale, probleme të kulturës, të arsimit, por nga ana tjetër, një pjesë të kompetenca i kanë ministrit e linjës. Gjoja po kalën disa kompetenca të reja, kryesisht për arsimin paramësitar, arsimin paroshkollor, për shërbimin e pyjeve, për shërbimin e sigurisë, konkretisht zjarr fikset, për vaditjen, por një pjesë e këtyre nuk kanë kaluar akoma në varësitë bashkisë. Akoma janë në prona të ministrive. Po të njëtat kompetenca që i kalojnë bashkisë, po të njëtat ka edhe ministrit. Edhe në buxhetin e 2016 ka buxhet veçantë për këto pika, për pyjet ka edhe Ministria e Mjedisit. Për arsimin, është i paqartë. Në ligj thuhet që menaxhon për ndërtimin, por nuk klasifikon çfarë do bëhet me shërbimet, me strukturë. Pra bashkia thjesht do të mbaje, do mirëmbaje kortet, çerdhet dhe shkollat. Në një farë mënyrë, këtë e bën edhe tani. E ka bën edhe më përpara. Edhe më përpara, unë më mend para 4-5 vjeç, pagat e arsimtarëve kaloshin në bashki. Por politikat për arsimin i kishte Ministria e Arsimit. Absolutisht. Unë nuk jam dakord që të kalojnë gjithë prej. Por majoranca pretendon se ka autonomi vendore. Unë mendoj që nuk është autonomi vendore. Çfarë veprohet? Ndërhyet direkt në bashkëpunimin ndërvendor, bashkëpunimin mes bashkive, dhe ajo që është centralizuar, që nuk ndodh në asnjë vend tjetër, jo vetëm në Ballkan, por edhe në vendet e Bashkimit Evropian, ndërhyet në bijnjakzimet e bashkive me bashkitë e huaja. Ndërhyet në donator, por këto rrisin kapacitetet e dhe burimet njerëzore të bashkive, dhe aq më shumë që janë bashki të reja, kanë një shtrirje territori. Unë po flas për bashkin Buqis, por edhe për Dibrën, edhe për Burrelin, për Klosin, kanë edhe shumë komuna. Sot nëpër komuna janë emëruar për nëjës pa eksperiencë, në pushtetin vendor. A është gabuar që administratorët e njësive vendore të jenë të emëruar, zoti Keta, duke pas parasysh, edhe eksperiencën tuaj si kryetar bashkie për një periudhë goxhat gjatë? Është e centralizuar, me kjo nuk është autonomi. Ka ulë aksesin e qytetarëve në vendimarrje. Administratorët emërohen nga kryetari i bashkisë. Janë gjithë politikë, në qoftë se X bashki ka fituar opozita. Të gjithë administratorët do të jenë të opozitës. Pra, më përpara ka pas një shtrirje politike. Nuk ishin gjithë një forcë politike. Atëherë ne kthehemi si kod e viteve para 90-s, që i emëronte kryetari rrethit, emëronte gjithë. Edhe plot fuqishmin e zonës, edhe i emëron administratorët. Ne mos kthehemi në mënyrën se si janë përzgjedhur. Janë gjithë politikë, njërës pa përvojë, njërës që nuk e njohin linjën e qeverisë, njërës që nuk e njohin problemet që ka dhe ligji qeverisë, problemet që ka banorët, problemet që ka në fshatët. Por nuk kanë asë një kompetenca administratorët. Të gjitha kompetencat me ligjin e vetë qeverisës, vetëm në qofë se do t'i delegoj kryetari bashkisë. Qa përnothë në fshatëra, në ligjin 86-52 të vitit 2000, kryepleqtë, zgjidhen brenda 6 muajve të zgjedhjeve lokale. Ne kemi kryer zgjedhjet lokale me 21 qeshorë. Detyrimisht duhet ishin zgjedhjet kryepleqtë. Akoma pothuajse mbi 75-80% të gjithë territorit, të gjithë Shqipërisë nuk janë zgjedhjet kryepleqtë. Akoma nuk janë zgjedhur anëtarët e kryesive kryepleqtëve, sepse në çdo fshat zgjidhen ka një keqësi dhe një kryeplak. 2-3 që i cakton këshilli i bashkisë ose këshilli i komunës të ligjit më përpashme zgjedhte sa do jetë numri i sakt në çdo fshat sipas numrit të popullsisë, se sa do jenë anëtarë të kryeplisisë, dhe këto anëtarë kryeplisisë zgjidhin kryeplak. Me drejtë vote nga banorët e fshatit. Me ligjin e veçqeverisjes, edhe kryeplaku do të emërohet nga kryetari i bashkisë. Kjo është centralizim. Nuk ka ndonjë asgjë kohë diktaturës. Unë po bisedosha para disa ditësh në zonën time elektorale me njerëz me përvojë dhe njerëz edhe që kanë përjetuar edhe sistemin e mbrapshëm. Gjithmonë, kryeplaku zgjidhej nga banorët e fshatit. Sot, hyqet e drejta kushtetuese për zgjedh dhe për të rizgjedh. Detyrimisht, duhet zbatoj ligjit qeverisës vendore që duhet ishe përfundu. Këtu është një ngërsh ligjor. Për arsye sepse kryetarët e bashkive që janë aktualisht dhe këshillat e njësive vendore e kanë shkel ligjit qeverisës vendore, në enin 25 mos gaboj, ku thuhet qartë dhe citon qartë, që kryeplaku duhet kryepleqt
duhet zgjidhen brenda 6 muajve, brenda 6 muajve të zgjedhjeve lokale. Kaloi 6 muaj dhe akoma nuk është zgjedhur. Po unë besoj që kjo ka qenë me qëllim, kjo ka qenë dashakëse, po kjo largon shërbi, largon se nuk kanë dashur të zgjedhin me ligjin e vjetër, kanë pritur ligjin e ri për të bërë këtë që ju thatë, është ngjësh ligjor. Prandaj, ashtu si përmenda më përpara që detyrimisht ligji i qeverisë vendore duhet të ishte miratuar me konsensus para zgjedhjeve lokale. Qytetarët ta dinin, anëtarët e këshillit ta dinin se kompetenca kanë dhe gjithë qytetarët votonin programin. Kryetarët e bashkisë paraqitin programin zhvillimi për zonat elektorale. Por në Shqipëri ndodh ai që ndodh edhe mëse një qeshor fiton ai që blen votën. Ai që kërcënon ai që ka probabi elektorale edhe ky ligj zoti Keta. Unë jam i sigurt që po. Sepse u kriju një u bë një reformë administrative që i shërbeu politikës. Ja ku e tregojnë edhe zgjedhjen e një qeshorit cënoi kompetencat e qarqeve. Në ligjin, në reformën administrative territoriale u prekën vetëm bashki dhe komunat, ushin komunat dhe u krijuan vetëm bashki. Dhe nuk u prekën qarqet. Nuk u prekën qarqet sepse duhej. Këtë nuk e kam thënë asnjëherë zoti Keta, i shkrim komunat, por majtëm njësitë administrative dhe njerëz vetë punësuar thjesht nuk i zgjedhim, por i emrojmë. Besoj qytetarët mbajnë mend se propagandoi me të madhe qoftë nga ministri i financave, nga kryeministri, nga ministri i pushtetit vendor që do ta kryejmë reformën administrative territoriale për të shkurtuar një numër të madh punonjësish. Dhe do të kursem 80 milion dollar. Askush nuk e përmend sot. Po të shoh. Në fakt kurset zoti Keta? Ai absolutisht nuk kurset. Pse do kurset? Sepse janë caktu vetëm është heqë emri kryetarit komunit, po është heqë kompetenca. Administratori nuk ka asnjë kompetencë. Është thjesht përgjegjës zyre. Vetëm kontrollon disiplinën aty në punonjës. Janë po ato punonjës, vetëm janë një pjesë punonjës që ishin me shumë përvojë. Po thosin gjithë këto disa shërbime që janë postuar në qendrat e bashkisë. Është larguar shërbimi ndaj qytetarëve. Sot banorët e fshatëve dhe komunave të largtave të qendrave të bashkisë në gjithë Shqipëri duan një deri në 2 ditë për shkuar për të marrë shërbimin në qendrat e bashkive, sepse janë për një certifikat. Janë administratorë, jo, certifikatat merren. E mora si shembull. Janë akoma komunat, vetëm është heq emri kryetar komune dhe vendos administrator. Por në qoftë se më përpara do të ishte kryetari i komunës, do kishte këshillin e komunës, dhe këshilli i komunës do të ishte nga ajo komunë. Do kishte banor në do kishte antar këshillit që do përfaqësohej në çdo fshat. Sot ne nuk kemi në këshillat e bashkive pjesën përqindje më të madhe e kanë nga qyteti. Sepse edhe lista që ishte hartuar ishte pjesa më e madhe e qytetit dhe numri i madh i votuesve është nga qyteti. Është diskriminues ndaj, pra, në kjo që thoni ju është diskriminuese ndaj pjesës rurale të Shqipërisë. Unë mendoj që është politike, është diskriminuese, largon shërbimin ndaj qytetarëve. Heq aksesin të drejtën e qytetarëve për të marrë informacion. Sigurisht që do kemi vite të mëdha, do të çtohet edhe korrupsioni, sepse banorët e fshatit nuk e kanë informacionin, nuk kanë përfaqësues tyre, edhe kryeplakun që duhet të ishte përfaqësuesi i tyre, që ato ta zgjesin me 8 vota u hiqet. Kjo jo është centralizuese. Unë mendoj që këto janë simptoma diktature. Çfarë ndodh? Propagandohet për të thënë transparencën dhe me publikun, krijon këshillet e lagjeve. Asnjë kompetencë nuk kanë këshillet e lagjeve. As nuk paguhen. Çfarë ndodh me këshillet e komunave, me anëtarët e këshillit komunal? Nuk do të paguhen. Nuk ndodh më asnjë. Në sigurisht këshilli komunal do të jetë më përgjegjës për shërbime ndaj qytetarëve, për votën që ka marrë ndaj qytetarëve, por nuk shpërblehet. Detyrimisht besoj që nxit korrupsionin. Normalisht të gjitha kompetencat, të gjitha kur bën një punë pa shpërblim do të ndosh të marrësh diçka. Ai që për mua është qetësuese largon aksesin e qytetarëve në vendimmarrje për të marrë informacionin, për të kërkuar investime. Nëse më parë ishte një X komun, kishte përfaqësues të vet dhe ngritë zërin për problemet. Si një antar i këshillit nga bashkia di problemet që ka X fshat te X komune. Unë mendoj që kjo reformë administrative ka dështuar. Ka dështuar e para sepse edhe kjo qeveri nuk ka vullnet. Edhe me ligjin më përpashëm kur ishin edhe bashkitë dhe komunat edhe qaqet kishin funksionet e veta. Kjo qeveri i hoqi kompetencat. Pra nga viti 2000 akoma nuk janë sqaruar kompetencat që ka ligji i qeverisë vendore më përpashme. Në ligjin e qeverisë vendore më përpashme bashkia menaxhon të ardhët e biznesit vogël, mbledhjen e biznesit vogël. Çfarë ndodhi në paketën fiskale të 2014? I hoq heqja e taksës biznesit vogël për shtetin vendor. Po solli miliona dollarë më pak. Sepse unë mbaj mend kur ishte
mbledhja, menaxhimi i taksës biznesit vogël nga bashkit, ishin më të interesuar, më të përgjeshme, se sa organi tatimor. Dhe kishim mbi 95% ishin pothuajse në gjithë Shqipëri. Por kishim më shumë të ardhur për bashkitë. A e di se sa janë këto 2 vite përqindja e mbledhjeve të ardhur? Nuk shkon as 60%. Çfarë u bë 2 vite fundit? Ndërhyni, centralizoi menaxhimin e territorit. Menaxhimin e territorit dhe konkretisht lejet e ndërtimit. Ju pat në organizmat ndërkombëtar që e klasifikoi Shqipërinë një ulje të lirisë biznesit. Dhe konkretisht kjo ndodhi nga bllokimi i lejeve ndërtimit. Sigurisht që jemi që duhet të respektohet ligji urbanistik, të respektohen gjitha ligjet për menaxhimin e territorit, ka pas abuzime, sigurisht të mbahet përgjegjësi çdo kush, por nga ky centralizim, nga kjo heqje e detës së pushtetit vendor, ka sjell miliona dollar më pak, por ka sjell një numër të madh pa punësh. Po të kishim lehtë të ardhura, do kishe më shumë shkolla, do kishe më shumë ujësielca, do kishte më shumë kopshte dhe shërbime publike për qytetarët e tyre. Pra, kjo, unë mendoj që këta nuk kanë vullnet, edhe ligji vetë qeverisës vendore. Nuk ka vullnet, nuk është autonomi duke kaluar kompetenca pa u kryer studimi. Kemi një eksperiencë të hidhur tek kalimi i ushqyerjeve. Nuk u kaluan ushqyerjet 100%, u krijuan asamblet, bordet, punë burokratike. As pushteti vendor nuk kaluan dhe ku janë sot ushqyerjet? Janë në kriza menaxhimi, janë falimentuar. Ka muaj, ka vite që ka ushqyerja në territorin e Shqipërisë që punonjësit kanë marrë pagat. Janë në detyrime ndaj tretëve, janë në përgjigje dhe kjo qeveri nuk ka vullnet. Po të shohë buxhetin e 2016-ën është ul ndjeshëm investimet në ushqyerja. As nuk flitet nga pushteti qendror për se çfarë do bëhet me detyrimet që ka pushteti vendor. Janë transferta. Këto pretendojnë në buxhetin e 2016 se është thit. E pastaj dolem pak, domosdoshmërisht dalim edhe tek buxheti i drejtë, proporcional shpërndarja e buxhetit sipas bashkive. Pak para se të diskutoi buxheti u tha për mbi 10 bashki të cilat rrezikonin falimentimin, që u lexua pak edhe si politikë në fakt si diskutim. Është vërtet bashki ka jo, unë besoj që janë më shumë se 10. Që janë bashki se janë e para janë me detyrime, janë me borxhe. Keni gjurë, po të ujse edhe kryetarët e bashkive. Po janë e borgje dhe për ujësjelës, dhe ujësjelësat kanë kaluën varsit bashkisë. Pa varsit, edhe aty, akoma nuk po meret asë një hapë ligjor, se qëfar do bëhet me... Se më përpara kanë qenë 2-3 njësi vendore, që kryoshin një asamble, kryoshin një bord, mënyrën e funksionimit, asamblenë e caktot e këshili bashkijak, fra njëse një ngësht ligjor. E para janë ujësjelësat, janë dërmajet e shërbimeve, që janë në borxhe, janë detyrime ndaj tretëve dhe janë shumë bashki. Edhe transferta që janë, edhe buxheti 2016 nuk është më i lartë se sa 2000. Ato pretendojnë se është më i lartë duke edhe shtesën e fondeve që bëhet për kompetencat e delegura, siç janë shërbimi zjarri fikseve, i shërbimit pyjor vaditje. Pavarësisht se edhe këto nuk kanë kaluar varësit bashkë. Pa qenë në pronë të bashkisë nuk mund kalesh financë, por në Shqipëri ndodhin çuditëra. Ku miratur para disa ditësh buxheti 2016 në parim. Nuk mund të kaloj buxhetin parim pa miratur ligjin e qeverisë. Pra, ja çfarë ndodh në Shqipëri. Miratohet buxheti pa kaluar ligjin e vetë qeverisës vendore. Një ngërç. Edhe pse i bie miratohen nesër për një ditë, por sigurisht nuk është ligjore. Miratohet. Ashtu siç ndodhi për zgjedhjen e 1 qishorit. Miratohet ligji, nuk kishim pse të nxitoshim. Janë reforma që duhen merren hapa të rëndësishme të politikës, por pa konsensusin e politikës, pa ndëgjuar grupet e interesit, ekspertët. Nuk ndëgjohet rekomandimet e autoriteteve rajonale dhe lokale europiane. Është rekomandimi 329. Në fakt se doja dilja këtu, çfarë thonë autoritetet e pushtetit vendor po themi her pas herë rekomandimet qoftë edhe komisioneve europian, të Këshillit Evropë dhe Kongresit të autoriteteve lokale dhe rajonale kanë paraqitur rekomandimet të qarta për autonomi vendore. Gjatë tyre vite është arrit diçka. E di pse e bëj këtë pyetje zoti Keta, sepse kur kryetari bashkie në Tiranë ishte zoti Rama, e ka trumbetuar shumë çështjen e decentralizimit të pushtetit lokal.
Kjo është ambicie. Edhe opozita, pra, opozita e sotme, kur drejton të Tiranën, zoti Basha, e ka këmgullur fort, edhe për kohën kur debatoj për reformën teritoriale, duhet decentralizimi, pastaj reforma teritoriale. Kjo është ambicie. Mu më kujtohet, kur kam folë për hetë parë në parlament, kam përmen që është një shansë për shtetin vendosor, sepse qoftë kryetari i qeverisë edhe kryetari i opozitës kanë qenë kryetarë bashkie. Mu më kujtohet, zoti Rama, unë e mbaj mend kur ishte kryetari i bashkisë dhe për një periudhë ka qenë kryetari i shoqatës bashkive, kërkonte për autonominë vendore, për paketën fiskale, për shteti vendoste për tarifat dhe taksat. Por çfarë ndodhi kur u bë kryetari qeverie? Absolutisht nuk pati vëmendje nga pushteti vendor, por e centralizoi. Në Shqipëri po centralizohen gjitha pushtetet, nuk është vetëm pushteti vendor, po centralizohen në shëndetësi për gjitha emrimet. Por le të kthehemi pushtetit vendor. Besoj qytetarët dhe kryetarët e bashkive dhe ish-kryetar bashkive mbajnë mend në 2011 çfarë ndodhi kur fitoi zoti Basha bashkinë e Tiranës dhe shumica e kryetarëve shoqatës bashkive e kishte të djathtë. Vetëm se që mos fitohet e djathtë, zoti Rama krijoi shoqatë paralele. Por çfarë ndodh sot me ligjin e veçërinë nga urrëtia, nga mbledhi që ka për shoqatën e bashkive, i humb kompetenca shoqatë e bashkive. Sot shoqatë e bashkive është mbështetëse. Mbështetëse në kapacitete, në burimet njërzore, mënyrën e hartimit projekteve, ndimon dhe ka ndimuar dhe shumë vite, besoj që edhe ato që janë arritë sot për pushtetin vendor është merite shoqatëve e bashkive, shoqatëve komune, shoqatëve e qaqe. Sot shoqatë e bashkive, me ligjin e ri të vetë qeverisjes, për konsultimin, për ndërhyrjen, detyrimisht duhet të ndërhyrjen për shtetit qendror, si pas vendimit këshillit të ministrave. Pra dhe kjo centralizohet. E lash pak për gjysë parë binjakzimin, atë bashkëpunimin ndërvendor, bashkëpunimin ndërmjet bashkive dhe bashkëpunimin me bashkitë të huaja. Detyrimisht duhet të firmos ka ministri i jashtëm. Po kjo është autonomi, kjo është autonomi, kjo është centralizimi të iskash. Pra, bashkitë edhe për bashkëpunim. Duhet themi që ligji i ri që do të miratohet nesër, sepse opozita në fakt duhet ta pranojmë që është kujtuar pak vonë për t'i dalë mballë kësaj çështje dhe ju e disa tjerë se nuk është se është marrë shumë kush me këtë, ka shumë gjasa ta miratojë nesër. Pra, në vend që të sjell decentralizimin, e centralizon pushtetin vendor, apo jo? Unë mendoj që edhe opozita nuk ose ka hesht, po të kesh ndjekë dhe departamenti i pushtetit vendor, zoti Ardian Turku, Durata Çupi, edhe tjerë ekspert pushtetit vendor, Jorida Tabaku, që ka eksperiencën e bashkinë Tiranën, i kanë ngritë në shqetësimet, pavarësisht që mendoj që nesër janë ligje të rëndësishme, se nuk është vetë qeverisja, është buxheti, është ligji dekriminalizimit, një ligj që opozita besoj që edhe bojkoti në momentin që po kryej reforma administrative, opozita pat një kauza ishte dekriminalizim, besoj ai kjo arrit, dhe është një fitore e madhe, jo vetëm për opozitën, por besoj edhe për gjithë shqiptarë, se është një ligj i rëndësishëm, besoj që është, edhe ai është i rëndësishëm për shtetin vendor, sepse ndikon ashtrihet edhe atje. Edhe në zgjedhjet lokale, kryetari Rama, opozita ngriti shqetësimin që duhen intelektual, duhen njerëz me përvojë, njerëz jo të inkriminuar për të kandiduar për kryetar bashkie. Por në Shqipëri është një smundje e rëndë që besoj që është një detyrë e gjithëve. E imja jotja, e medias, e gjithë politikës, duhet të heqë shitblerje e votës. Ai është një smundje e rëndë. Por në pozitë ajo, besoj që jo ligje, por unë kam përshtypjen që qytetarët, edhe me qeverisjen e këtyre dy vjetëve, besoj që edhe me ligjin e dekriminalizimit, kanë shpresa që ky vend do bëhet. Megjithatë, krahas buxhetit, pra do të kalohet nesër dhe do të keni edhe protest si opozit. Do të jetë edhe një nga kauzat, besoj shtohet, kauzat edhe çështja e pushtetit vendor, edhe në protestat tuaja. Sigurisht që edhe ajo ka tashmë protesta ishte e 80-tor, një protest masive, një protest besoj që qytetarët janë të revoltuar, qytetarët u ka humbur shpresa nga keq qeverisja, nga centralizimi të iskashëm i pushteteve, nga numri i madh i papunëve, varfëri, nga një rritje të taksave. Sot po shkosh edhe Tirana, që është qyteti i shef pjesën më të madhe të lokaleve të biznesit të vogël, të mbylla sepse
kjo qeveri vetëm po rrit taksat, nuk po shërben qytetarëve, nuk flitet më për shëndetësi falas, qytetarët blejnë ilaçet, shkojnë nëpër spitale, nuk kanë shërbim, po mbyllen spitalet bashkiake, edhe me buxhetin e 2016, e keni ndjek, Ministri i Shëndetësisë ka deklaruar, e para ka shkurtuar numrin e administratës së spitalit bashkiake. Vetëm pra qëllimi është për të mbyllë. Ul buxhetet për spitalin bashkiake ku bën pjesë edhe spitali i Bulqisë. Të mbyllë spitalin e Bulqisë me një qytet minatorë është nuk dokument, është e pafalshme. Pavarësisht se hymi historisë, historia e shëndetësisë është shumë e diskutueshme dhe shumë e gjatë. Për këto nëse duhet të jenë protestë qytetarët. Duhet të jetë biznesi çfarë po ndodh me profesionet e lira. Po rritën, po pesfishohen sigurimet shoqërore. Po këtu janë avokati, është noteri, është inxhinieri, është arkitekt. Besoj që kjo qeveri nuk e ka vëmendjen tek qytetarët, por ka një qëllim vetëm të rënoje, ashtu siç është edhe buxheti 2006, rënon ekonominë e shqiptarëve. Zoti Keta, faleminderit që ishit sot në Çanavan. Faleminderit. Nuk kam miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Bashk takohemi sigurisht në intervista të tjera. Mirupafshim.